Irani hodhi poshtë njoftimin e Washingtonit se një luftanie amerikane ka shkatruar një dron të tij në ngushticën e Hormuzit. Kancelaria gjermane Angela Merkel kritikoi presidentin Donald Trump lidhur me komentet e tij ndaj ligjvënësve demokratë me ngjyrë. Gjykata e lartë e Holandës arrin në përfundimin se vendi është pjesërisht përgjegjës për vdekjen e rreth 350 burrave musliman të vrarë gjatë masakrës së Srebrenicës në vitin 1995. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj dha sodorheqjen e parevokueshme pasi është thirrur në prokurorinë e posaçme për krime lufte në Hag. Ai tha se nuk mund të lejonte që të paraqitej atje në cilësinë e kryeministrit. Do të kemi edhe një intervistë në studio mbi këtë çështje me deputeten e Kuvendit të Kosovës, zonjën Mimoza Kusari Lila, kryetare e Partisë Alternativa. Na ndiqni. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj dha dorëheqjet pakthyeshme nga posti i tij pasi është shtuar për të marrë në pyetje nga prokuroria e posaçme në Hag, duke publikuar dorëheqjen. Ai tha se i takon presidentit të vendit që të ndërmarrë veprime për të çuar vendin në zgjedhje të reja. Kjo është hera e dytë që zoti Haradinaj i jep dorëheqje nga posti i kryeministrit. Herën e parë ai u largua për të paraqitur vullnetarisht në gjykatën për krime lufte në ish Jugosllavi, e cila shpalli atë dy herë të pafajshëm. Sa pa informova qeverinë, pastaj do t'i informoj edhe institucione tjera, edhe partnerët politik, kanë dhënë dorëheqje parevokueshme prej funksionit kryetarit qeverisë. Pra nga ky moment jemi në dorëheqje si qeveri. Arsyeja është se jam këtu që të intervistohem si dëshuar nga dhomat e posaçme, pra gjykatës specializuar. Javën tjetër do të kem paraqitje. Edhe kam lësu që nuk muj me u paraqit që kryetari qeverisë atje, po si një qytetarë, si Ramush Haradinaj, si kryetari qeverisë në dorëheqje, po me rujt në derit e kryetari qeverisë dhe qytetit, kom me ndu se ose dhe. Lidhur me zhvillimet e fundit në Kosovë, do të zhvillojmë si kurse thamë një intervistë në studio me deputeten e Parlamentit Kosovës, zonjën Mimoza Kusari Lila, njëkohësisht dhe kryetare Partisë Alternativa. Përshëndetje, zonja Lila, mirë se erdhët në studion tonë. Përshëndetje, mirë se u gjej. Zonja Kusari Lila, si kurse e dhamë, kryeministri Kosovës tashmë ka dhënë dorëheqjen, por në Kosovë ka tashmë dhe aludime se kjo ishte fatura që zoti Haradinaj po paguan për çështjen e tarifave, lidhur me qëndrimin e tij për çështjen e tarifave. Nga krejt arsyet për cila duhet të ipte dorëheqje kryeministit Haradinaj dhe të binte qeveria e tij, kjo është arsyeja e fundit për cilën duhet të ndodhte një ndryshim në qeverisje në Kosovë. Kryeministri veç ka qenë ashtu siç u përmend edhe një herë më herët i vetë dorëzuar në Hagë, një proces i cili u mbyll pastaj me lirimin e tij dhe tashmë hera e dytë. Megjithatë, këtë qeverisja e cila për dy vite sa ishte kjo qeveri dhe jo vetëm për kryeministin Haradinaj, po gjithë në qeveri, nuk mund të vetëm të zhbëhet me një dorëheqje të kryeministit për arsye krejt tjera. Do të thotë, për çka është ftu kryeministri tash, është ftu për diçka që aludohet këtë ndodhë gati 20 vite më parë, përderisa ne kemi qenë në vazhdimësi në kërkim të një zgjidhje të kthimit të proceseve në binar të saj për atë se çfarë po ndodh në Kosovë tani dhe çfarë duhet të ndodhë për të ardhmen. Nuk e besoj absolutisht që ka të bëjë me një revanshim të kësaj natyre. Flasim për procese tërësisht të ndara, flasim për një institucion siç është gjykata speciale që kësaj radhe tashmë është e votuar me votat e deputetëve të Kuvendit të Kosovës në vitin 2015. Domethënë është një institucion i themeluar nga Kuvendi i Republikës Kosovës me lokacion ose me vendodhje në Hagë. Nuk është e njëjti sikurse ka qenë tribunali për krime lufte në ish Jugosllavi. Përderisa prap kemi na mbeten shumë çështje të hapura me Serbinë, duke e përfshi krimet e luftës që janë të domethënë të papërmbyllura për shumicën për popullatën shqiptare, po vazhdohet me procesin tjetër. Megjithatë, asgjë dhe askush nuk mundet që Kosovës t'ia mohojë të drejtën e qeverisjes Mirfield dhe të drejtën në fakt të themi që të kemi llogaridhënie të Mirfield. Ajo çfarë po ndodh
po them edhe një herë janë dy procese të ndara. Nuk flas për ose nuk mendoj se kemi të bëjmë me një proces që cili tash është hakmarrje politike nga kryeministri Haradina. Sikur të flisnim për politikë, do të ndodhte në kuvendin e Kosovës dhe do duhej të ndodhte me votat e deputetëve të Kosovës rrëzimi i kësaj qeverie për arsyet e qeverisjes tani, jo për atë se çfarë ka ndodhur para 20 viteve. Megjithatë, kryeministri i Kosovës dhe ato arsye që dha lidhur me dorëheqjen e tij, ndërkohë që duket se procesi të paktën sipas zgjasave mund të shkojë edhe në zgjedhjet parakoshme. Sa shanse ka të shkohet në zgjedhjet parakoshme në Kosovë dhe sa të përgatitura janë partitë politike realisht për të përballuar zgjedhjet e parakoshme, sepse mund të flitet diku mesi i muajit shtator apo tetor apo jo. Po. Kjo është çfarë ka kërkuar edhe opozita për një kohë tash, si e përmenda për arsyet të cilat janë lidhur me qeverisjen e deritashme. Ajo çfarë mund të ndodhë në Kosovë është natyrisht i takon presidentit. Presidenti e thret mandatarin e qeverisë dhe nëse ai ka numrat për një qeveri tjetër në kuadër të kësaj legjislature mund të bëhet. Megjithatë, kjo nuk është çështje teknike, tash unë mendoj se është çështje politike dhe qeverisjes në vend dhe gjithsesi që duhet të ketë një dakordim në mes të partive politike në Kosovë që të caktohet data zgjedhjeve. Ka shanse realisht për zgjedhjet parakoshme? Po unë mendoj se është e domosdoshme. Nuk jemi duke folur për diçka e cila është çështje e tekeve ose qefit. Të gjithë jemi në një situatë ku mund të themi jemi përgatitur, si jemi përgatitur, kemi shumë punë. Po në Kosovë do të bëhen zgjedhjet e katërta me radhë prej vitit 2010, të cilat ndodhin të jashtëzakonshme dhe vijnë për arsye të ndryshme. Kësa, do të thënë, herën e kaluar kur kryeministri Haradina është ftuar në Hagë në vitin 2010, ka pas një transformim, do të thënë, mandatarit në vendin e tij ka ardhur nëse e mbanin mend Bajram Kosumi, pastaj zoti Agim Çeku, ka pas ndryshime por ka mbet koalicioni qeverisës. Ndërsa tashmë nuk flasim më vetëm për domosdoshmërinë e kontinuitetit të kësaj qeverie, flasim për domosdoshmërinë e ndryshimit të kursit të qeverisjes në Kosovë. Dhe kjo mund të ndodhë vetëm përmes zgjedhjeve të reja nacionale, të cilat tashmë do të vënë në sfidë të gjitha partitë politike në Kosovë, pa atë se sa janë të përgatitura të hyjnë në proces zgjedhor. Nga ana tjetër, zonja Kusare Lira, çfarë duhet të ndodhë me bisedimet me Serbinë, sidomos në këtë moment tashmë? Kemi parasysh edhe një deklaratë të bërë së fundmi nga këshilltari i presidentit Trump për sigurinë kombëtare, zoti Bolton, i cili thotë që statu quo-ja nuk i shërben të dyja vendeve. Tashmë kemi punë në Kosovë. Nuk mund të qesim përpara domosdoshmërisht dhe me afate, domethënë deadline në procesin e bisedive me Serbinë, përderisa tashmë Kosova ballafaqohet me një situatë e cila në secilin vend normal është kriza më e madhe që mund ta ketë vendi në sferën politike. Do me thënë, keni kryeministrin e dorëhequr, qeverin e cila qëndron në një këmbë, ose nuk e dihet se sa ditë ka deri sa të përmbyllet, dhe të flitet për një raport me Serbinë, me shtetin, i cili është ka të gjitha këto. Tashmë do të ngarkohet ende më tepër tryeza bisedimeve, kur dihet se tash e ke edhe një kryeministër të dorëhequr për herë të dytë, i cili nuk i dihet se si do të vazhdojnë procesi gjyqësor, por për që lidhet drejt për drejt me një proces i cili trajtohet edhe në bisedime me Serbinë. Prandaj në tërë këtë situatë më e rëndësishmja për gjithë ne është të ruajmë gjatëftësinë, që të kuptojmë që proceset për të ndodhur në veçanti rendi dhe ligji, zhvillimi që ndryshëm janë të domosdoshme. Kosova ka nevojë të ketë një normalitet. Kjo situatë vetëm e ka shtu situatën abnormale që është në Kosovë tashmë për një kohë, por që na takon gjithme me maturi të ballafaqohemi me detyrat dhe ngarkesat dhe obligimet të cilat i marrim. Si do të mbrinë pikërisht kjo maturi te konsensusi politik, sepse duket sikur ky konsensus politik ka munguar në Kosovë dhe i ka dhënë më shumë hapësirë Serbisë të potencojë shqetësimet e saj, apo jo? Po, tarifa, është vërtet. Për shkak të çfarë do të ndodhë me tarifën? Është vërtet. Konsensusi politik në Kosovë në këtë qeveri ka munguar gjatë gjithkohës, jo me dispozitës së opozitës. Brenda qeverisë ka munguar konsensusi politik. Kemi tash në sfund këto dje, par dje kemi deklaratat, domethënë kundërthënëse, kundërvënësen mes vete të kryetarit të kuvendit dhe kryeministrit. Tashmë të dorëhequr. Domethënë, këta mes veti nuk e kanë pas asnjëherë një agjendë unifikuar që të kemi ne të tjerët pastaj në spektrin politik. Megjithatë, mendoj se ky është një momentum i ri i cili duhet t'i kthjellë të gjithë. Unë personalisht jam di keq për arsye se jam oponente e kryeministrit Haradinaj politikisht, por në këtë temë, unë mendoj se është tema e fundit që është dashur të vi për të shkaktu dorëheqjen. Do me thënë, është dashur për gjana tjera, por jo për një temë e cila tashmë dihet se qëfar procesi ka qenë. Por, ajo qëfar duhet është tashmë gjithë të këthjelemi dhe të shohim se paranesh
kërkohet uniteti, kërkohet që Kosova të shkojë në një proces te për transishëm dhe ne së bashku të gjejmë zgjidhjen. Dhe vota e sovranit është ajo e cila na tregon se çfarë kemi bërë ose si jemi vlerësuar në punën tonë deri më tani. Pavarësisht arsyeve që mund të jenë të thëna apo të pathëna nga ana e kryeministrit Aradinaj, me tarifat, çfarë duhet ndodhet? Me tarifat... Ka presion ndërkombëtar nga shtetet nuk është tash, nga bashkimi nuk është, që ato të pezullojnë. Me kryeministrin e ndërhequr dialogu nuk është primar. Kjo është çështja. Nëse ka ndaj tarifa deri më tash mund të qëndrojnë deri në formimin e një qeverisë e cila vjen më njëherë pas zgjedhjeve. Nuk është se tash më ne duhet të heqim ose të diskutojmë për heqjen se atëherë ushqehet gjithë ajo zhurma ose thashë thëmet për faktin se kjo është hakmarrje drejt për drejt. Për të pasur kredibilitet se cili proces në Kosovë, qeveria e ardhshme duhet të vendosë për procesin e dialogut me Serbinë dhe çdo gjë që ndërlidhet me të. Zonja Kusari Lilas, më bete që tjetër, vese të falenderoj në studion tonë për të intervist. Falenderit, edhe në një moment mi aftë rëndësishëm për politikën në Kosovë. Uroj të kemi një përmbyllje pozitive, të them që vendi ta kaloj edhe një krizë politike jo të letë, me maturi dhe me përgjithësi dhe Kosova t'i kthehet normalitetit sa më shpejt. Në Shqipëri reforma në drejtësi, prej disa vitesh po prodhon debatet forta në fillim me hartimin dhe më pas me zbatimin e saj. Sot bashkëhartuesit dhe miratues të saj, si dhe ekspertë të sistemit të drejtësis, kanë kënë vështrimet të ndryshme mbi mënyrën e zbatimit. Opozita dhe presidenti mendojnë se reforma është deformuar në zbatim dhe nuk i përmbahet tekstit kushtetues të miratuar me unanimitet dhe se po shkon drejt kapjes politike të sistemit. Eksponentë Partisë Socialiste në qeveri, si dhe ekspert pjesëmarrës në hartimin e reformës, sjellin argumenta të ndryshme. Vështirësitë në zbatim kanë sjell mos funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë. Mimoza Picari raporton nga Tirana. 140 pro. Reforma në drejtësi u miratua me 140 vota në kuvendin e Shqipërisë më 22 korrik të 2016-s. Ajo u parapri nga debate të forta për më shumë se një vit, dhe u asistua nga ekspertë Euralius, Obdat dhe Komisioni Venecias. Miratimi erdhi pas ndërhyrjes dhe ndërmjetësimit të zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ata ose do të gjenë një zgjidhje, ose mund të mbyllen brenda asaj sale takimi së bashku për jetë. Ecuria e zbatimit të reformës në drejtësi ka patur ulje ngritje dhe autor të hartimit dhe miratimit të saj dhe ekspertë të sistemit kanë këndvështrime të ndryshme për rezultatet sot 3 vjet pas miratimit. Kjo është një periudhë tranzicioni e vështirë. Edhe sikur idealisht kjo periudhë tranzicioni të shkonte sipas mënyrës se si u ideua, aq komplekse sa të ishte, do të kishte vështirësitë vetë teknike. Nuk do të them a është sukses a është dështim, por mund të them që nëse do të ishte vërtet një sukses, Shqipëria asnjë minutë nuk do të ishte pa gjykatë kushtetuese. Shqiptarët kishin nevojë për reformën drejtësi si ujë të parë. Por mënyra se si bëhet reforma drejtësi ishte edhe ajo thelbësore. Ne kemi një sistem i cili është rënuar tashmë, sistemi ekzistues, dhe ndërkohë nuk është ngritur ende i ri. Nëse do të shikojmë kushtetutën në dispozita tranzitore, aty janë vënë ca afate. Nëse do të ishin respektuar me atë konsensus që u miratua kushtetuta, sigurisht që ne nuk do ishim në këtë gjendje që sot ka problematik për sa i përket funksionimit të organeve. Ndarja me spalve nisi më njëherë pas miratimit me konsensus të reformës. Në gusht të 2016-s nuk u arritën afatet e miratimit të 7 ligjeve të emergjencës, siç u quajtën ato për ngritjen e organeve qeverisë të sistemit, përfshi edhe vettingun, rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Çfarë ka ndryshuar? E keni shkruar ju këtu, e keni kërkuar ju këtu, dhe ne ato e kryejmë në formulë. Ne qëndrojmë të akrobatimet e Venecias. Nga në tjetër ne kemi faktin që ligjet sot kanë ndryshuar në thelb sistemin e drejtësisë që u miratua me datë 22 korrik 2016. I vetmi ligj që u miratua me konsensus është ligji për spakun. Duhet pranojmë që Partia Demokratike hyrin e thënë esforcuar në 140 votat e kuvendit. Një vit u vonua vetimu në procesin e zbatimit. 6 muaj u desh me ankimin e gjykatën kushtetuese dhe 6 muaj nga çadra
sepse vetëm pas marrëveshjes së majit të 2017 u bë e mundur që të ngriheshin misionet e vettingut për shkak sepse mos ardhja e përfaqësuesve të Partisë Demokratike nuk e mundsonte proceduralisht një gjë të tillë. Dhe askush nuk mund thotë, nuk mund guxoj të thotë pa u skuqur që vones shkaktoi opozita pse çoi përpara gjykatës kushtetuese ligjin e vettingut për shkeljet që ishin bërë kushtetutës 22 korrikut. Kjo është e drejtë kujtdo. Sipas kryetarit të Komisionit për hartimin e reformës në drejtësi Fatmir Xhafaj, bllokimi ngritjes organeve të vetting solli bllokimin e Këshillit të Emërimeve në drejtësi për një vit. Këshilli i Emërimeve në drejtësi solli efektin te gjykata kushtetuese. Mos harrojmë pasaj pipongu ndërmjet presidencës, kuvendit ose konflikti me prokurorin për kriteret e për zgjedhjes së anëtarëve për Këshillin e Emërimeve në drejtësi etj. Pra, një sër proceses. Nga ana tjetër unë nuk e përjashtoj faktin që me pa kujdes, me më shumë vëmendje mund të kishte një ritëm shumë më të mirë. Gjithë betejë është për kush do të kontrollojë gjykatën e lartë kushtetuese në mënyrë që nëse kontrollon Rama, jo vetëm do të rrëzojë dekretin e presidentit, jo vetëm do të shkarkojë presidentin e Republikës, por do të miratojë të gjitha ligjet ose do të vër vulën e gjykatës kushtetuese të gjitha ligjeve, për shembull, ligjin e teatrit apo koncensionet skandaloze nëse shkojnë gjykatë kushtetuese. Gjatë gjithë periudës së qeverisë së saj, Partia Demokratike ka leadershipi i saj ka funksionuar mbi bazën e kontrollit politik të sistemit. Në mentalitetin e tyre ishte që sistemi është i kontrolluar. Vetë sistemi është ndërtuar pikrisht për të shmangur kontrollin politik. Kushtetuta u transformua, u ndryshua, u zhunua për të prodhuar sistemin që do të prodhoi kapjen dhe sot vettingu është një instrument qartazi ku ata që duhen Partisë Socialiste selektohen dhe kalojnë për miratim në organet e tjera. Të nuk mund të thotë opozita për një fakt fare të thjeshtë. Opozita ka qenë bash pjesëmarrëse në përzgjedhjen e emrave të komisionerëve të organeve të vettingut. Emrat janë votuar edhe nga Partia Socialiste, edhe nga Partia Demokratike dhe nga LSI-a. Presidenti i Republikës Ilir Meta, ish-kryetar i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka shprehur rezerva të forta për reformën në drejtësi, duke akuzuar kryeministin Edi Rama se ka kapur sistemin i ndihmuar nga një kori strukturuar ndërkombëtarësh, siç e shprehur ai. Unë kam bërë çdo përpjekje ta dinë shqiptarët që Shqipëria të mos bëhet një vend qesharak. As para se të bëjë reformën në drejtësi, që s'kishim të bëshim qesharak, edhe për zbatimin e reformës në drejtësi, e cila është në një Rama form, se po të ishte zbatuar si reformë kushtetuese që miratua me konsensin e gjithëve, nuk kishim në këtë situatë. Presidenti dhe partia që ai ka drejtuar para se të ishte president ka votuar 7 ligje të kuadër të reformës së drejtësisë. Pra do thotë që ka pasur vullnetin e plot në procesin e hartimit të këtyre 7 ligjeve. Nëse sot janë në opozitë dhe ka gjykim tjetër, nëse sot ka një interes tjetër, kjo është një çështje tjetër. Po i them presidentit dhe kujdo tjetër në të vend. Kush të doj Fatmir Xhafa, Ilir Meta, Edi Rama, edhe kush do tjetër, në këtë vend mund të shojë ëndra për të kapur sistemin, por nuk kapet më ky sistem. E kam thënë dhe në kohën që hartoi kushtetuta, kur politikat kuptoi që nuk do ketë në dorë më mbi sistemin e drejtësisë, atëherë do ketë acarimin. Reforma e drejtësisë në fakt është zbatuar në përputhshmëri të plot me kushtetutën dhe me legjislacionin vendas. Ky është një proces kompleks. Reforma po ecën përpara, është e pakthyeshme. Sot 3 vjet pas miratimit të reformës në drejtësi, gjykata kushtetuese ka vetëm një anëtare, të cilës i ka mbaruar mandati, dhe gjykata e lartë nuk ka anëtare të mjaftueshëm për vendime. Vettingu ka larguar mbi 60 gjyqtarë dhe prokurorë, ndërsa 35 kanë dhënë ndërheqje. Në sistemin e drejtësisë mungojnë 102 gjyqtarë dhe prokurorë, te i parashikimeve të optimizmeve të kësaj reforme. A do kishte largime kaq të mëdha? Kjo është çështje që nuk mund të mendoj nga askush se sa do ishin largimet nga sistemi. Si mund të mendoj për sa kohë që nuk ishte të dhëna objektive, fakte? Kam qenë i vetëdijshëm që një pjesë e mirë e atyre që shërbenin në sistem do të dilin nga sistemi, por deri në to për masa që të jemi sinqertë, asun vetë nuk e ka menduar. Vettingu po shkakton një situatë që ne e paralajmëruam. Do të krijojë një grop të madhe. Opozita ka paralajmëruar vetëm një gjë, që nuk e do këtë reformë. Nuk them që nuk ka probleme këtë proces, që a thash. Janë të përkohshme dhe si të tilla të isikuara në raport me atë çfarë presin të ngrenë në këtë shoqëri.
Në gjykatën kushtetuese sot ka 108 çështje që presin gjykimin, ndërsa në gjykatën e lartë mbi 32.000 çështje që do të duan sipas ekspertëve disa vite të shqyrtohen. Më garantohet drejtësinë, thotë qytetari shqiptar, që unë kur shkoj në gjykatën e shkallës parë, mundësisht mbaroj punë atje, pa patur nevojë të gjithë shkallës. Ne kemi aktualisht 5 çështje që i takojnë familjarëve të viktimave të vërtetësit. Në gjykatën e lartë ne nuk kemi ende një mundësi për të gjykuar, për të kthyer pra për të filluar gjykimin e këtyre çështjeve, sepse presim të shpreh gjykata e lartë. Midis gjysorit me disa njerëz që e kishin bër pazar dhënien e vendimit dhe midis një gjyqësori që ligjesh me gjithçka, unë do të zgjidhja këtë të dytin, qoftë edhe sikur për pak kohë më mungonte i parë. Drejtori i shkollës së magjistraturës, porta furnizuese e sistemit me gjyqtar dhe prokuror, thotë se janë thuajse të refishuar kandidatët me qëllim plotësimin e boshllëqeve. Dhe shpreson se deri në vitin 2026, kur është parashikuar të përfundojë vettingu i afro 700 gjyqtarëve dhe prokurorëve, sistemi do ta ketë marrë veten. Ndërsa Fatmir Xhafaj shpreson se shumë shpejt gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë do të jenë funksionale. Organet e vettingut duhet punojnë me prioritet për organet e reja të sistemit. Që do thotë organet e vettingut nuk kanë luksin të bëjnë pushime, sepse prandaj janë vlerësuar, prandaj dhe paguhen, po e them me mëshqifar, paguhen shumë më mirë se kush do tjetër në këtë vend, pikërisht për këtë gjë, nuk kanë luksin as të zvarrisin çështjet. Së dyti është ke ide vetë duhet të ketë një ritëm tjetër. Autoritetet thonë se së shpejti pritet të ngrihen dhe të zgjidhen dhe organet të tjera pjesë e reformës në drejtësi, si inspektori i lartë i drejtësisë, prokurori i përgjithshëm dhe njësia e posaçme antikorrupsion dhe krimit të organizuar ose SPAK siç njihet ndryshe, që do të hetojë dhe gjykojë zyrtarët e lartë dhe politikanët. Por a ka vend për shpresë në përfundimin me sukses të reformës në drejtësi? Abuzohet shpeshherë me faktin që 3 vjet. Çfarë u bë për 3 vjet? Besoj që bëhet në mënyrë të qëllimshme, nga ata të cilët janë kundështar të këtij procesi, ose më së paku nga njerëz të cilët kanë pritshmëri të lartë. Drejtësinë po komplet ramaform. Tani të marrë dhe gjithë pushtetin vendor atje. Edhe të gjithë dalin diell edhe i bin dajrës. Bukur, shumë bukur. Ne nuk duhet ta shohim me trishtim. Ju e dini që shkaku kryesor që pse nisi reforma drejtësie ishte korrupsioni. Ne duam të shohim zbatimin e ligjeve dhe njerëz në burg. Të gjithë politikanët të kuptojnë vlerën që ka mbështetja e kësaj reforme, që unë besoj se po shkon në drejtimin e duhur. Unë pres me padurim ngritjen e SPAK-ut. Mundet të ketë një pritshmëri e gabuar, po e presim të gjithë. Nganjëherë edhe ajo që nuk është e mirë, është më mirë të çohet përpara sa të mbetet në lutës. Për zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë. Irani tha sot se nuk ka humbur asnjë dron, duke hedhur poshtë njoftimet e Shteteve të Bashkuara se një luftanie e saj ka shkatruar një dron iranian në ngushticën e Hormuzit. Nuk kemi humbur asnjë dron në ngushticën e Hormuzit dhe askudo tjetër, shkruan te zëvendës kryeministri i Iranit Abbas Araghchi në një postim në Twitter. Ai shkruan dhe gjithashtu se ishte i shqetësuar pasi një anije luftarake amerikane ka shërzuar gabimisht një dron të vetin. Dje, presidenti Donald Trump tha se një luftanie amerikane kishte shkatruar në ngushticën e Hormuzit një dron iranian që kërcënonte anijen dhe ekipazhin e saj. Në një deklaratë të Pentagonit thuaj gjithashtu se incidenti kishte ndodhur rreth orës 10 me orën lokale. Ania amfibe USA Boxer po lundronte në ujrat ndërkombëtare duke kryer një tranzit të planifikuar në ngushticën e Hormuzit. Një dron u afrua saj brenda një distance që përbën kërcënim. Ania mori masa mbrojtëse kundër dronit për të garantuar sigurinë e anijes dhe të ekuipazhit tuaj në deklaratën e Pentagonit. Kancelaria Gjermane Angela Merkel kritikoi sot komentet e presidentit të Shteteve të Bashkuara Donald Trump lidhur me ligjvënëset demokrate me ngjyrë, duke thënë se këto komente bien ndesh me atë që ajo e konsideron forca e Amerikës. Në një konferencë shtypi në Berlin, përpara fillimit të pushimeve verore, zonja Merkel komentoi edhe çështjet e tjera. Kancelaria Gjermane Merkel u pyet në konferencën e saj vjetore të verës nëse ende shek një bazë vlerash të përbashkëta me presidentin Trump, pas komenteve të tij se 4 gratë ligjvënëse duhet të kthehen në vendet e tyre nëse nuk e duan Amerikën.
Njerëzit me komësi shumë të ndryshme kanë kontribuar në forcën e popullit amerikan, kështu që këto janë komente që bien ndesh me këtë përshtypje të fortë që kam. Është diçka që bien ndesh me forcën e Amerikës, tha zonja Merkel. Lidhur me çështjen Brexit, kancelarja Merkel tha se beson që Britania do ta gjejë rrugën e saj në një kryeministër të ri, por nuk u shpreh nëse mbështet një shtyrje të mëtejshme për daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian ose një referendum të ri. Është një kom krenar dhe i madh dhe do të mbetet partneri ynë edhe nëse Britania nuk është më anëtare e Bashkimit Evropian, tha ajo. Për Iranin, zonja Merkel vlerësoi përpjekjet e presidentit francez Emmanuel Macron për të lehtësuar bisedimet mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara, duke thënë se përpjekjet diplomatike janë me rëndësi kritike. Ajo tha se duhet kërkohet çdo mundësi kontakti për të parandaluar një shkallëzim të gjendjes. Në konferencën e shtypit, zonja Merkel theksoi se gëzon shëndet të mirë dhe është plotësisht në gjendje të kryejë detyrat e kancelares. Kam një interes të madh personal në shëndetin tim, sepse viti 2021 është fundi i punës sime politike. Pas kësaj shpresoj se do të ketë një jetë tjetër për mua dhe do të dëshiroja ta jetoja atë në shëndet të plot, tha kancelarja. Ajo tha se i njeh përgjegjësitë e saj për të kryer detyrat si kryetare e qeverisë. Gjykata e lartë e Holandës la sot në fuqi vendimin e gjykatës së apelit se Holanda është pjesërisht përgjegjëse për vdekjen e rreth 350 burrave musliman të vrarë nga forcat serbe të Bosnjës gjatë masakrës së Srebrenicës në vitin 1995. Në vendimin e vitit 2017, gjykata e apelit kishte vënë dukje se nëse meshkujt bosnjak nuk do të ishin evakuar nga baza ushtarake e paqëruarësve prej forcave holandeze, shanset e tyre të shpëtimit do të ishin rreth 30%. Gjykata e lartë në vendimin e sotëm i ul këto shanse në 10%. Vendimi nxiti reagime të të afërmve të viktimave. Në vendimin e gjykatës, thuhet se trupat holandeze i evakuan meshkujt nga kampi ushtarak i paqëruajtësve më 13 korrik të vitit 1995, ndonse e dinin se ata ishin në rrezik të madh për shkak të forcave serbe të Bosnjës. Në këtë mënyrë, batalioni holandez u hoqi mundësin këtyre refugjatëve meshkuj që të qëndronin larg duarve të sërbëve të Bosnjës. Si që vendosit gjykata e apelit, kjo ishte e gabuar, sepse në atë moment holandezet e dinin se ata ishin në rrezik serios për të keshtajtuar dhe vrarë dhe se duhej bërë çdo gjë për të parandaluar atë. Vendimi jep fund një betejë të gjatë ligjore të filluar nga një grup familjarësh të viktimave, i njohur si nënat e Srebrenicës, për të mbajtur qeverinë holandeze përgjegjëse për vdekjen e anëtarëve të familjes së tyre në masakrën më të rëndë që ka njohur Evropa që nga lufta e dytë botërore. Të ekzekutuarit ishin në mesin e 5000 banorëve të Srebrenicës që ishin strehuar në bazën e paqëruajtësve holandez. Forcat serbe të Bosnjës komandoheshin nga gjenerali Ratko Mladić, i cili u dënua për gjenocid nga një gjykatë e OKB-s për krimet të luftës në vitin 2017, për masakrën e Srebrenicës që la 8000 burra dhe djem musliman të vrarë. Ratko Mladić e ka apeluar vendimin. Vendimi i gjykatës së lartë u jep mundësi familjarëve të viktimave të kërkojnë dëmshpërblim financiar nga qeveria holandeze. Përgjegjësia e shtetit kufizohet në 10% të dëmëve të pësuara nga familjarët e mbijetuar të këtyre 350 refugjatëve meshkuj. Këta të afërm të mbijetuar mund të kërkojnë kompensim nga shteti. Familjarët e viktimave reaguan të zemruar me vendimin. Po dridhem, jam e befasuar, por nuk do t'i fal kur holandezët. Do t'a dërgojmë këtë rast në gjykatën evropiane për të drejtat e njeriut. Vendimi për 10% është hipokrizi, primitivizëm dhe dobësi e tyre. Edhe ish pjestari i batalionit holandez nuk pajtohet me vendimin e gjykatës. Nuk mendoj se është e drejtë. Njerëzit bëjnë gabime, sikur dhe batalioni holandez duhet ta pranojmë, por të thuar se kanë bërë gabim për vetëm 10% nuk është e drejtë. Vendimi i gjykatave holandeze shihet si i rëndësishëm për rolin e trupave paqëruajtëse, pasi krijon precedentin e përgjegjësisë që mund të mbajnë qeveritë nëse forcat e tyre paqëruajtëse në kuadër. Ishte ky edicioni, natën e mirë.